Përshëndetje dhe mirëdita. Braktisja e bujqësisë dhe fshatit, mbyllja e fermave dhe bizneseve të vogla dhe të mesme është drama e bujqësisë të ne. Dhe si rëdhoi kësaj ne kemi një ulje të ndihshme të ofertës së prodhimeve bujqësore vendase dhe një rritje galopante të importeve të prodhimeve bujqësore nga jashtë. Kjo ka si pasojë atë që ne ndiejmë për ditë e më shumë rritjen e jashtëzakonshme të çmimeve të prodhimeve bujqësore dhe të atyre blegërorale. Natyrisht, kjo rëndon shumë buxhetet tona familjare, veçanërisht të shtresave me të ardhura të vogla, duke përkeqësuar akoma më shumë nivelin e jetesës të qytetarëve të vendit. Si rëdhoi ne kemi një rëndim, një thellim të deficitit tregtar të bujqësisë. Nuk bëhet më fjalë për atë që shpallet dhe trumbetohet që ne kemi arritur në një deficit 1 me 2.8. Është rënduar, ne kemi të shkuar në nivele 1.5 dhe 1.6 deficitin tregtar, pikërisht për shkak të saj rënie drastike të prodhimit bujqësor vendas. Kjo sepse vetëm vitin që kaloi, importet e perimeve dhe të frutave, aty ku ne duhet kemi avantazhe konkurruese dhe krahasuese në raport me fqinjet, ne kemi një rritje të importit të këtyre produkteve me 40% krahasimisht me një vit më parë. Po kështu, janë defishuar importet e prodhimeve blegërorale, sepse blegëria jonë, numri krerëve, brenda pak vitesh është përgjysmuar nga mungesa e përkrahjes dhe nga mungesa e financimit. Por Shqipëria edhe në eksportet e kësaj bujqësore, në raport me vëllimin në vlerë të eksporteve të saj në tërsi, është e fundit në rajon. Kjo sepse eksportet tona bujqësore zonë vetëm 7% të vlerës totale të eksporteve, ndërkohë që 26% e fuqisë punëtore të vendit është e punësuar në bujqësi. Dhe kontributi i saj në ekonominë kombëtare, në prodhimin e përgjithshëm bruto, edhe sot e kësaj dite vazhdon të mbetet shumë i rëndësishëm në masën 19%. Por çfarë ndodh tek fqinja jonë, Maqedonia e Veriut? Eksportet bujqësore atje zënë 15% të vlerës totale të eksporteve, pra më shumë se dy fishin e eksporteve tona. Natyrisht, nuk ka të krahasuar avantazhet e tyre për bujqësinë në raport me avantazhet tona për bujqësinë, sepse ne jemi në një klim mesdhetare dhe pjesërisht kontinentale, kurse ata janë në një klim tërësisht kontinental. Megjithatë, eksportojnë dy herë më shumë se sa ne në raport me vëllimin total të eksporteve. Pa çka se atje numri i punësuar në bujqësi është 19% dhe kontributi i saj në prodhimin e përgjithshëm bruto është vetëm 10%. Po pse ndodh ky hendek? Pse ndodh kjo gropë e madhe midis nesh dhe atyre? Sepse atje në Maqedoninë e Veriut bujqësinë mbështesin në total, mbështesin fermerin, mbështesin sipërmarrësin, mbështesin agropërpunuesin me 155 milion euro subvencione. Po ne japim në letër 20 milion euro për bujqësinë tonë, pra ne japim bujqësisë në tërsi subvencione, pagesa direkte për fermerin, 8 herë më pak se sa fqinja jonë, Maqedonia e Veriut. Por më dramatike dhe më e pafalshme është vlera e shtuar që ne i japim pjellurisë natyrore të tokave tona bujqësore. Ne kemi një tokë relativisht pjellore, do thoja ndër më pjelloret në rajon, por edhe në Evropë, dhe vlera e saj e përgatitur e pjellorisë, vlera e saj financiare, është 980 dollar për hektar. Por në përmjet investimeve mirane që ne bëjmë për njësi të sipërfaqes, dhe ne kemi nivelin më të ullët të investimeve për njësi të sipërfaqes të tokës bujqësore, duke alokuar vetëm 3 euro për hektar, ne e çojmë produktivitetin e saj, jo më shumë se 1.010-1.020 dolar për hektar. Pra praktikisht shtojmë vetëm 30 euro apo dolar për hektar, krahasimisht me kapacitetin natyror të pjellurisë natyrore që ka toka jonë bujqësore. Po çfarë ndodh në fqinjin tonë të Maqedonisë të Veriut? Pjelluria e tokës atje është 30% më ulët se sa pjelluria e tokës shqiptare. E megjithatë, nëpërmjet investimeve të jashtëzakonshme që bëhen në infrastrukturën rurale, në tokat bujqësore, në plugim, frezim, lirim, diskim, plehrim,
simbas normave standardeve, arrin që të marrin 2.666 euro për hektar. Pra, 2.630 euro për hektar, më shumë se sa marrim ne. Në përmjet investimet pa përfillshme që bëjmë mbi tokën po tonë bujqësore. Po ajo që dëshiroj të ndaj me ju në këtë komunikim është se ajo që të prek më shumë në situatën tonë në bujqësi, në situatën tonë tek fermeri, tek bujku, tek blektori, është mungesa totale e vëmendjes dhe do thoja e dhëmshurisë për gjithë ata të rinj dhe të reja që duan të nisin një investim në bujqësi, që duan të marrin ndërmarrje një sipërmarrje në bujqësi për ta parë të ndërtuar të ardhmen e tyre në vendin ku jetojnë, ku kanë lindur dhe janë rritur. Zero vëmendje dhe zero përkraje për ta, ndërkohë që fqinji jon, Maqedonia e Veriut, mbështet me aplikim për çdo biznes të ri familjar bujqësor apo blektoral të krijuar, të sapo krijuar, jep 10.000 euro grant bazë materiale. Do thoni ju 10.000 euro grant çfarë mund bësh me 10.000? Shumë mund të bëhet. Natyrisht për dikë që 10.000 euro nuk i kanë ndonjë gjë dhe mund t'i luajë në kazino, në ruletat e kazinos apo paguan vetëm një darkë apo një drekë 10.000 euro, nuk janë ndonjë gjë e madhe. Po për biznesin e ri, për sipërmarrjen e re, të rive të rejave tona, janë jetësore. Me 10.000 euro, sigurisht mund të blesh 5-7 lopë të racës, të cilët prodhojnë 25-30 litra qumësh në ditë. Duke krijuar një sipërmarrje të re bujqësore, duke prodhuar deri 150 litra qumësh në ditë. Dhe natyrisht kjo nuk shkon vetëm si të ardhurë për familjen, për biznesin familjar që e krijon, por rezaton zhvillim në gjithë zonën, se do ushqej bagjot, do ushqej restorantet, tregjet lokale, pra krijohet një zinxhir vlerash. Por çfarë mund të bësh me 10.000 euro? Po patyshim mund të bësh shumë, mund të blesh 60 deri në 80 dele dhe 10 racës, duke prodhuar po aq qumësh në ditë, themi afërsisht 150-200 litra qumësh në ditë. Po mund të bësh, mund të krijosh një park bletësh. Po mund të blesh rasatin për të filluar një biznes të kultivimit troftës në gjitha të ujra që Shqipëria për fatë mirë është e bekuar nga natyra dhe nga Zoti anemban. Pra shumë mund të bëhet me 10.000 euro, po duhet të kesh dëmshurin dhe përkushtimin dhe vëmendjen ndaj të rive të reja që mezi presin që dikush t'i ngrerë më këmbë, se nga hiqi asgjë nuk del. Dikush duhet të të ngrerë më këmbë, duhet të stimuloj në mënyrë që ti ta çash rrugën dhe të shikosh të ndërtosh të ardhmen dhe perspektivën tënde në vendin ku je lindur dhe je rritur. Pra, vetëm për të ngritur më këmbë një startup të ri, një biznes familjar dhe bujqësor, çdo familje në Maqedoninë e Veriut, veçanërisht çiftet e reja, që i futen një sipërmarrje bujqësore, marrin nga shteti 10.000 euro grant në vlerë materiale. Pa llogaritur këtu lehtësimet që ata kanë nga subvencionet në proces, sepse si theksova pak më parë, marrin si pagesa direkte nga buxheti i shtetit 155 milion euro në krahasim me 20 milion euro që i japim apo nuk i japim ne si përkraj direkte për bujqësinë. Dhe duke mbyllur kam një mesazh. Nëse ne nuk do të shikojmë këto gjëra që ndodhin, nëse ne do ta pranojmë këtë gjendje të bujqësisë, nëse ne do ta lejojmë që kjo statu quo të vazhdoj, ne jemi drejt greminës me bujqësin dhe blektorin. Dhe unë mendoj që kjo është një arsye e fort për gjithë fermerët dhe agrobiznesin për të bashkuar popullit opozitar në datën 3 mars për të mposu pajtuar dhe për të ndalur degradimin e këtij sektori jetik për ekonominë kombëtare dhe atë individuale. Faleminderit.